Prodhimi është shumë i lartë. Prodhimi. Po çmimi është zero. Se unë një kubik e marr 600 lekë. Edhe s'mel asnjë për botë. E vodis me korrent me 150 kW këtë toka. Që ta dinë, edhe unë s'marr, mi fjalë ne po dalim zero këtu. Po rrimë me xhade këtu, e shesim i 100 për 120, për sevap si pleq. Po nuk ushqehem. Nuk ushqehem se kjo do 200.000 lekë ilaçe mujt, me tension, me diabet, me zemër, me gjitha. Po zotri, kemi edhe nevojë, do pimë dhe kafe, te miku te shoku, nuk vjen. Pse pikërisht vjen kjo ulje çmimit e njëhershme? E, këtë e bëjnë tregtarët, Divjak. Ta ulin zera qojnë, e bje kosovare më bush ato, nuk pushojnë më undet. Shteti? Shteti duhet të bëjë dorë te pikat e shumicës që shkojnë çmimi zero. Me 80 lekë i dajnë ngarkojnë me zitor, to me punëtor, me gjithë s'i ngel as 30 lekë punëtorit që e prodhon. S'i ngel as 30 lekë, vërë zotri. Prandaj fshati o zero.